Gjatë mbrëmjes së të shtunës, Ermal Mamaçi ishte në një intervistë në emisionin Më Lër të Flas. Ai foli për serialin Hot, aktorë që do t'jenë dhe përmendje dhe Jonidën. Ai theksoi që e kishte për Jonida Vokshin dhe Jonida Maliqin. Kujtojmë që Romeo ka patur një romancë me këngëtaren dhe gjatë emisionit nuk nguroi ta përshëndesë edhe pse lidhja e tyre ka kohë që ka përfunduar. Aktorët filluan të qenë nga gjendja e rëndë, unë, Zamira Kita, Jonida, jo Maliqi, por Jonida Vokshi, u shpreh Ermal Mamaçi. Nga ana tjetër, Romeo u shpreh, e përshëndesim dhe përqafojmë Jonida Maliqin, me që e përmendi edhe Ermali.